Jemi me zonin Eni Çobani në seancën e ndërmjetësimit dhe kemi sot dy miq jo që jetojnë në Shqipëri apo jo. Ku jetojnë? As në shtetin e tyre të lindjes, por në atë që jetojnë prej 30 vitesh në Suedi. Nga Suedia. Po. Kështu që me siguri ju do të përshëndesni të gjithë shqiptarët në Suedi, pa diskutim, pa tjetër. Të gjithë shqiptarët atje, faleminderit për dashurinë dhe respektin seancë pas seance. Të gjithë shqiptarëve në Suedi. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Të shohim pak zonjën Ida Jete çfarë thot. Jam 30 vjet në Suedi, edhe nuk kam parë kështu që ta merr dikush një gjë edhe nuk donte ta kthejë. Kjo më ka ndodhur mua me ish dhëndrin që na ka marr një borx edhe është duk prej Suedie, nuk e dim ka është. Sot ka marrë t'ja boj firin e fundit. T'ja boj firin e fundit. Kumir, në qofë se ka pak knajsi nga dhëndri, përse ka thritur vajzën, apo s'ka ku gjenë dhëndri? S'ka ku gjenë dhëndri. Edhe një kërkom vajzën. Pa tjetër. Sepse thot, unë e udhash në kohën që ju keni qenë bashk. Qërë? Dhe dërsa keni qenë bashk? Zgjidhet i tani. Zgjidhet. Zonja Ida Jete. Mirë se vini. Mirë se ju gjetëm. Si u shkon jeta në Suedi? Shumë mirë. Keni 30 vite aty? 33. 33. Wow. Ju nga jeni me origjinë? Ne jemi nga Maqedonia, nga Ohri. Ah. Përshëndetje zonja Eni. Përshëndetje. Përshëndetje zotëri Ardi. Përshëndetje. Përshëndetje publiku. Ju e ndiqni atje, shemi në gjyq? Shumë e ndjekim. Shumë e ndjekim. Gjithë shqiptarët. Flisni me njëri tjetrin, për shembull thon sa e mira jo zonja Eni. Shumë. Pa dhe kemi ardhur. Por ju ardhur. Faleminderit. Çfarë thot vajza? Rilinda. Kaloj gjithë këtë rrugë të largët, për diçka që nuk më përket mua, është diçka shumë e tepërt. Po kur të thret nana, jam e detyruar të vi të ndigjoj qarë ka për të më thënë. Rilinda me një emër shumë të bukur. He, ankohet, thot, të bësh gjithë atë rrugë të gjatë për një gjë që s'ka lidhje, thot. Po, problemin e kam me ish dhëndrin. E, po, e se, thot, nuk më përket kjo gjë. Po, ai ka iku nga Suedia edhe pa tjetër isha e detyrume të bije vajzën këtu, të përballe me atë, se kur ma kanë marrë borgjin, i kanë marrë kur ishim bashk, 300.000 kruna ta bëjnë gati 30.000 euro. 30.000 euro nuk janë. Na ka këthy borgjin, si u divërcun, por ishtë dhëndri nuk do të na këtheje. Taftojmë dhe pastaj vjojmë. Vjerë Rilinda. Mirë se vjenë. Mirë se gjeta, përshëndetje zonja Eni. Përshëndetje Rilinda. Përshëndetje dhe gjithë publiku. Se pare me lejotë të themë që mami duket si motra jote. Okay. Sa mirë kur busqeshin të dyja, më vjen mirë dhe kaloj qëshin të këzunja eni dhe të gjova mos ga bëj ndërmjetësim. Po, ndërmjetësim. Që do të thonë? Pra, është bërë një ndërmjetësim Suedi dhe të shikojmë se si do shkojnë dhe ndërmjetësimi në Shqipëri. Jam i sigur që këtë dojtë më mirë zonja eni. Okay. Përshëndetje dhe njëherë të gjithve ju këtu në studio. Përshëndesim të gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto momente. Dhe si kundër e thash, edhe njëherë të gjithë shqiptarët në Suedi. Faleminderit për dashurin e jashtë zakonshme, për atë që Ida Jete ja tha, që na ndjekin brënda atyre mundësive të tyre, edhe pse janë larë, janë me ne gjithmonë. Faleminderit shumë faleminderit. Tu për fat, nuk përshien vetëm shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Maqedonisë, së Veriut, shqiptarët e Malitëzi, shqiptarët e Turqisë, shqiptarët kudo që janë, pra, ne i duam të gjithë pa fund, se jemi shqiptarë. Kështu që na bashkon gjua, origjina dhe dashuria pa tjetër për Shqipërinë. Faleminderit. Faleminderit. Ida Jete, problemi është i madh, derisa ju keni ardhur nga Suedia, apo stafat, për këtë bisedë sot dhe seancë ndërmjetësimi me vajzën tuaj. Të lutem, çfarë ka ndodhur?
Si që përmenda, po. Kur ishim bashk, viti? Vajza jem, qar viti? Ka ndonë 2018-2019, po. Kur ishim bashk, ata do ishte të bleje një banes në Struk, në po. Macedoni, mm-hmm. edhe erdhen nga kërkun pare, edhe ne si prind, pa tjetër që ju ndimu. Pa tjetër. Por, tash, ish dhëndri nuk do të nga ktheje borgjin. Edhe une kom pru të shkët zonjën këtu, se une nuk mi intereson... Por une borgjin e ti me unë ty e ta ktheva, këshu që mundesh të abiesh ish dhëndrin tënë këtu, jo mua, une borgjin tim ta kam këthy. Ish dhëndrin une su në gjej, se aj është përngur pisu e dije, ku ta gjej ju me. Po edhe une i kam ato... Problemet e mia i kam, edhe unë kam kriju një familje të re, si që din edhe ti vetë. Po nuk më intereson, zonjë. Kështu që dua edhe unë të jem ratë. Nuk më intereson, zonjë. Unë e borgjin ti me kam pagu mun. Nuk më intereson, pagu edhe borgjin e ish burrit. A i la 4 pite vetë, u shpërngull, si që din edhe ti vetë. Pra ju jeni rimartuar, po, Rilinda? Po, tash, po, edhe kam kriju një familje të re, po. Me burrin tjetër, normal, edhe kështu që unë nuk ja kam këthy borgjin në nëstime, prindve të mi, nuk kam unë e qarë këtu. Ju pretendoni për pjesën tuaj, për pra për 15.000. Ashtë. Po? Po 15 që atjetër ku të shkoj? 15 që atjetër e ta zgjede me ish dhëndrin. Po ku ta ja kam... Kjo është një përgjigje që mund ta japi kushdo, po jo vajza. Kujt ja dha, shumën totale, kujt ja dha? Shumën totale, ja dha ma ti, a ja lishoj në emën të babës vetë në Struk, i ndamë që s'mundeshim 300 mikruna të lishoj me një ashtu, edhe i ndam në dy pjesë, i li shumë në Struk, në emnin e në babës të ati që ti pagoj banesat. Po, ai pastaj... Pra ju edhat në dy pjesë. E ndam në dy pjesë. Unë e pjesën time, ja pagova prindve të mi, kjo tash e kërkon pjesën e ish burrit. Jo, po flasim për historinë kur i morët, po, si i dërguat. I morëm po, të përbashkët, po, borgjin ke prinderit, ua morëm me dëshirë, me zortë jo, edhe unë nuk e disha që do vje puna dhe këtu që unë të divërtojmë. Ne nuk e dishim, zonjë, se dhe vje divorci. Po, po, ne vendosim të ndimoj me gjizemë. Po, ai zonja e një ka borgjë edhe në shtetë, ai la edhe 4 fëmijë të vetë, as nuk i pagon as gjë iqë. Ti ke 4 fëmijë me... Po, 4 fëmijë ka me ish burin, ai as fëmijë të vetë si pagonën, as borgjë në shtetë kredite që i ka marru, nuk e di unë e qarë boni juve. Kontakt nuk kam iqë unë me ishë burin e din, unë kontakt nuk kam atë. Unë i dua paret e mija që i kini marë bashkë, po, a unë atës unë e gjej, dua piti e ku të duesh gjej. Ashtu, unë e smunde mune i kam edhe unë ato borgjët e mija, 160.000 euro e pagova ishë burin, plus edhe një banes në Strug i takoj, i ndam krejt që qarë kishim me shtetë në Suedi. Unë i adhash ati edhe nonës unë nga na im jam e pastër. Po ti mi dha e zojnë, po unë ku ti gjitha jo, e pasër ose jo, kjo është një gjë për të parë dhe për të diskutuar. Tani sot ke nënën tënde për balë. Po unë ke një njeri të huaj, ke maman tënde. Se unë e su në gjish, dhe ndrin pa tjetër i dua. Po, atër e zonjë, lutem, sa vite martes ke pasur me zotri? 18 vjetë. Po, zotria quet? Armend Alla. Po, e përshëndesim Armendin. Edhe Armendi është nga Macedonia e Veriut? Po. Nga ori, pra është bashkëkombëstuaj. Është i Strugës. Po, dhe jeni takuar, martuar në... Ashtu. Në Suedi. Në Suedi. Keni si në jetë 4 fëmijë. Po. Dhe jeni ndarë pas 18 vitesh. Po. Shumë mirë. Atere, juve unë datë, keni bërë divorcin, mua më ke si edhe këtu të përkthyer të gjithë materialin që ju keni quar pranë gjykatës të rrethit gjysor tuaj, dhe një kohësisht, ndarjen e pasurisë ka bërë një ndërmjetëse po. Suedeze. Po. Në të cilën ju ne keni radhitur të gjithë dokumentat se i kam diskutuar edhe me Idajetën, se duhet jemi korrekt dhe me atë djalin që se kemi këtu. Po. Se ti vërtet thua që ish bashorti, po i ke dhënë zonjë 160.000 euro. Po. Pra, 160.000 euro, për çfarë arsye ja ke dhënë bashortit? Edhe një apartament në Struk. Neve kishim tre banesa i kemi blemun në Struk. Po? Edhe një banes në Suedi. Po i blen zonja jeni me pare të kësaj, po. Se kjo i mirë të katër rrogë, ai një rrogë. Ai po. Pare të qote mui për mui, prindve atje. Po, po në Suedi, pa marë parasysh. Mirë të rrogën e mirë, kishte 8 vjetë punoj në sigurim, edhe me pare të kësaj u blen krejt banesat, edhe normali dam për gjysëm që e kishin një qanë. A më borgjën që e ka marë, unë e duat ma këthejen. Mu nuk me të reson qarë kanë bua ata të dy. Po, të regoj pa Krilinda që aprothoje? Jo, e kështë fjallën që kjo unda krejt pasuria në Suedi. Se ju pyti zonja eni, pse ja dhatë 160.000 euro? Ja dhamë 160.000 euro, pse neve kemi një shpi në Suedi, edhe tre banesa që i blem në Struk, si që tha edhe mami ime ato banesat
Me pare të mia u blem se Misha ka të roga ma shumë se sa mirë të ishë bashkëshorti. Mirë po kur vin puna që divorsojsh, da e të kritë për gjysëm. Jam në regull, dakord. A më këta borgje që mi gërkon gjysë më tjetër, në na im të ishë bashkëshortit, une se ka mundësin edhe atë të japë. Atë ta gërkojnë nga ishë bashkëshorti. Më falë pak, vetëm një sekundë, Linda. Zheni po mendoja se ka shumë çifte me këtë problematik, për shumë. Po, pa tjetër. Dhe... Borgji e sjellë këtë gjë. Jo. Në momentin, apo nuk bëhet dot kjo, që kur janë për shumë dy bashkëshort, dhe zëmë bashkëshortja, bën 4 herë më shumë rogë, të ardhura se burri. Ajo pasaj është jo. Ajo që neve nuk e kemi diskutuar prekosh, kontrata pre martesore. Po. Pra, bën një kontrat para martesore, bashkë me të ardhurat e se cilit, dhe thoni, çfarë vjen brënda kësaj martese, është oj njërit, oj tjetrit. Dhe nëse vjen darja, që sigurisht nuk e uron askush, të marri në bazë të kontributeve financiare që kanë dhënë banes. Po. Se çfarë ka ndarë zonja? Se prandaj unë kam marrë këtë dokument dhe kam shumë për zëmën. Zgjidhim... Edhe dysheku ne ka ndarë, Ardit. Po. Dysheku ka bërë 10 mikruna dhe është futur në ndarjen e pasurisë. Po. Mobilja, tavolina, karriget, pasqyrat, janë ndarë të gjitha. Pra, tu është kontributi financiar i bashkëshortëve. Ajo është në vetëm neve çarkimi të ruani faturat. Ajo është neve çarkimi të ruajt faturat. Çfarë ka bler burri, çfarë ka bler gruaja? Por bën mirë që gjithë secili nga ne ta shikoj kontributin brenda familjes, sepse kemi dhe raste pa dal nga objekti i rastit tuaj, por kërkon Meri Lindën që punojnë shumë. Më bën përshtypje detajet, këto detajet në suetim. Po, ja e kam këtu, prandaj unë do ta ruaj këtë dokument. Dhe e kam falenderuar Ilindën, që më ka sjellë të përkthyer çdo gjë. Mobiljet në salon me vlerë 41 mikruna. Mobilje kuzhine me vlerë prej 15 mikruna. Dyshek në dhomën e gjumit me vlerë 10 mikruna. Mobilje në bodrum me vlerë 11 mikruna. Mobilje në garaj dhe në kopësht. Pra, edhe ato të voglat që vëmë neve jashtë. Pra, mobil kush ka ambiente... E si ndajnë këto? Po, janë vënë shumë për gjysë, bën 21, po. Pjesin për 2. Kush do t'i mbaj, i mban, do t'i japi tjetrit vlerën. Kush do kishte guxim në Shqipëri të bënte një kontrat para martesore, për shembull? Tani, publiku mendoni se do kishte... Kjo ka të bëj me kulturën, kjo ka të bëj... Kjo ka të bëj me kulturën. Jo, thoni, ja? Po, kur do të ta bëjnë një datë pjesë, a i thote kur ndajnë ata, ndajemi ne dhe krejtë. Si që është kjo? Po pse thua që është kjo? Bën, po ja shikosh çfarë ndodh. Bëhet një kontrat paramartesore ku thuhet në bazë të kontributeve që jepen, po. Në rast divorci dhe kështu i vënë gishtin kokës, ndajt pasuria. Vetëm se ka një gjë, si do llogaritet kontributi gruas që qëndron në shtëpi dhe kujdeset për familjen, që gatuan, Ardit, që bën, ka në një pagesë për këtë gjë? Jam shumë dakord edhe me këtë. Por ne flasim për ato familje në të cilët të dy bashkëshortët punojnë. Po. Pra kanë të ardhura nga puna e tyre përditshme, sigurisht jashtë banese. Ato të cilat punojnë hynë në regjimin martesor, zonja do marri gjysmën e pasurisë. Po punët e shtëpisë. Tani të gjitha këto sigurisht bëjmë për gjithë anëtarët, po ne i bëjmë dhe për veten tonë, si gra. Po se po u futëm ke pajisjet e kopshtit që ndajnë e tjerë tjerë, duhet me ndajnë dhe kush lustron këpucët. Po, sigur, me siguri. E keqja është që aje mori gjysmën e asajt pasuri, edhe krejt ato që zonja e një lezoj, krejt ato ish burime, ja ka kërpun shtiki që të ndajnë. I ka bërë shumë të qartë kjo ndërmjecja. Po, mos i ka mbajtur ai 4 fëmijët, mos i ka ushqyer ai, ka larë, ka ndruar. A i vite për punë dhe shifte seriale. I thote, qikë, vajzës, mere si vite për punë me kompjuteri në dorë, hajde shko kanonat se ishim afer, shko kanonat shof seriale rap, shko të vajza pike nona, shkonim po drumë fëmive se sun shof rap seriale. O shpuna se gjysmën e pasuris që e kemi dërgua neve në strug, mua kush dhe mi ape ato para. Këtu kam une një dokument, që ja kemi dërguar babajt të ish burritim Armen Dallës, Sadik Alla ishte ish vjerime, këtu kam një dokument... E kam këtu, e kam këtu e dërguar, po, dhe... Dërguar që kemi pagu një kredit motrës... Ja, pra kjo është Suedia, pra kjo është kultura. Mua kush dëmja ka ato pare? Se Arditi me drejt tot po punë të shpis. Ardit, për punët e shpis, pa tjetër që a ishtë një kontribut, deri diku i pa vlerësuar dotë,
por që ama, çdo grua që nuk ka pun jashtë banese, dhe punon brënda banesës dhe vjen momentin darjes, merë gjysmën e pasuris, pa diskutim, nga bashorti që punon, sigurisht dhe ka diçka. Atere, në këtë rast, zonja me punën që ka pasur, thot, dhe thot në Suedi këtë, jo këtu, transferim të ardita alla 96.500 kruna, transferim të sadik alla 10.500 kruna, transferim prap të sadiku 150.000, transferim prap të sadiku 125, transferim të sadiku 215. Qërë janë ato? Ja kanë dërguar babajt të Armendit, vjerit, po, në Struk, për blerje banesash. Pra i blen të sadiku në emrin e vetë. Banesat me paratë e rilindës. Ardita është vajza e sadiku dhe motra Armendit. Edhe kur pra, i morë zënja e një tash banesa? Nga cila llogari bankare? Nga të dyve. Edhe në llogarin bankare timen, edhe të ishburit time. Kishim një kontë të përbashkët neve. Kështu që ato transfermoheshin në... Edhe kur e ka bo kontratën e banesave, po, se ata i, ndoshta i kanë pas qëllime kreqë. Atere, të gjitha këto shuma parash, që mos ahutojmë edhe publikun, se ne thash, e para nuk ka të ardhurat të tila, ka që të mdhaja në Shqipëri, se flasim për një shtet tjetër, po, ka zonja e cili ka rroga shumë të larta, po pra, ka rroga shumë të larta, dhe zonja që kemi këtu, merte një rrogë mujore shumë të lartë në Suedi, të cilën e ka të faktuar, dhe fati saja, normalisht, ka jetuar shumë mirë bashkë me bashortin dhe 4 fëmijët, ka ndihmuar dhe familjen e bashortit në Struk. Oh. Atëre, e gjithë kjo para që ka dhënë, pavarësisht që ajo nuk e ka ditur që do ndahet një ditë, dhe ma mërmendja që nuk e ka dhënë për borxh, e keni dhënë që ta marri sadiku me arditën, apo jo, çfarë ka bërë Suedia? Ka marrë të gjitha kontot bankare dhe ka parë, çfarë leku ka dalë jashtë familjes, e ka ndarë për gjysë. Pra, i gjithë këj fond, që shumë herë në Shqipëri, hikën dhe zhduket dhe nuk gjëndet, pra keni parë shumë zonja që vinë dhe thonë, zonja e një aquam vjerit, po nuk i bëm letër, i aquam se babaj. Në këtë rast, babajt ja kanë quar me bank të azotrit, dhe babaj shumën e kanë darë për gjysë tani, Suedia, gjysëm zonjës dhe gjysëm Armendit. Dhe në fund, çfarë ka ndodhur, është bërë një shumatore, ku ka shumë të drejt zonja që ka ardhur këtu, sepse do t'ja tregoj dhe arditi tani. Ja, kjo është Suedia. Çfarë thot këtu, ndëruar? Si që i pare, tare në kërë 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 Pra edhe kjo është futur në ndarjen e pasurisë. Po shikoj shumat e tjera. Të bëj pak publicitetun që të marr pak veten nga këto shumat që po lexoj këtu, ha. Kemi llogaria e ndarjes. Mm. Tabelar i ndarjes Armend Alla. Tabelar i ndarjes Rilinda Alla. Dhe Rilinda ka borgjin ndaj prindërve të Rilindës dhe është minus 15. Qërë? Dhe Armendi ka borgjin ndaj prindërve minus 15. Është e njëta, është e njëta ngjarje në mënyrë të barabartë. Dhe Rilinda Alla, likuidimi i ndarjes pasurisë, Rilinda Alla duhet i paguaj Armend Allës. Unë duhet ta pyes, e keni problem të lexojmë dokumentin? Nuk e kam problem. Jo. Faleminderit. Ti paguaj Armend Allës janë shumë më të mëdha, likuidimin e ndarjes së pasurisë me para në dorë, shumën prej 1.528.939.92 kruna, që do të thotë gati 160.000 euro. 160.000 euro. Atëre, këtu ka një problem e dashur, që ta sjarrojmë dhe i dajetën. E ke borxhin brenda llogarisë? Borgji nuk është mbrenda llogaris, atë e kujtova edhe une. Kur e mora avokatin time në telefon, i thash super që në katër jetë kjo suma edhe i prindve të mi nga kjo suma ime. Jo, tha suma jo. Është shumë. Është shumë, po. A jo, tha prinderit e tu, duhet tha të dënënsojnë Armend Allën, tha, për këtë shumën atyve borgjin që e ka Armend Alla ndaj prindve të mi. Po, pa ndaj të kompru, se nuk më lajë të abojlutje sa ishte ajë. O, i dajete, më falë tani, se ju jetu një Suedi, ne jetojmë në Shqipëri, dokumentat i lezojmë të dyja njësoj, se janë Shqipë, apo jo.
Tani, tabelari ndarjes Armen Dalla, se nuk e kemi Armendin tu, po po na dëgjon dhe po na ndjek këto momente. Atëre thot, minus 15 borxhi ndaj prindërve të Rilinda Allës. Tani, më fal zonj, si nuk është për llogaritur? Ta kam dërguar edhe një dy letra tjera, ti dërgova une ku shkruan aty që advokatja i ndërmet ashtu. Të lutem lexoj ata. Jo, do t'i lexoj dhe këto po. Tani si është e mundur se edhe ty ti kanë hequr? Ashtu. Ja kanë hequr dhe Armendit. Po. Tani si ja kërkon prapë Armendit? Ja, neve kujtum që i kanë tërheq prej shumës, nuk janë të tërheq me ata. Për atë edhe ti dërgova edhe ato dy letra tjera ku shkruan që ato nuk janë tërheq prej kësaj sumës. Pse, une me ish burin që ndam, e ndam neve pasurin ndërmjet nesh. Po. Pasuria ndërmjet... Ne, pasuria jone duhet edhe... neve të boshim dënancim, që ti marim ata pare që ja këshim dhonë borgjin ati. Ajo është proces po, jo, më, katër. Ida jete, më vjen keq, juve keni dhënë një borgj. Po. Ky borgji, zonj, nuk është para që kanë ndëjtur. Është jo. Para që është transformuar në pasuri. Po, për pasuri. Da ju keni blerë një pasuri në strug, po, apo jo? Po. Shumë bukur. Atëre, në atë pasuri në strug, që ju ishit 50-50, për shkak të ndarjes e pasuris, nga 50 që ja e Armendit, hiqet një piesë, që shkon tek 15 mishi, dhe nga juve një piesë, dhe i kalon për nuk prindrëve. Për nuk ku është kjo shuma tani, kjo shuma e parave, nuk, kjo është ndarë? Nuk janë të rjek ato paret, aty vetëm tregonën, që Armen Dalla edhe Rilinda Alla e kanë nga 154 mikruna borgjune, 154 mikruna ish burim Armen Dalla ke prindërit e mi. Neve, nuk ka të bojë kjo me pasurin tonë që e kishim neve të përbashkët. Duhesh të zonja eni neve ta bojmë denoncimim, po kurse advokatja e kësaj pritit të pritit. Unë nuk e disha qaj dëshpërngullet dhe ike në Zvicër, kështu që erdhë puna dherë këtu. Kjo tha prit një restendajmë në i pasurin, pastaj ta bëjë denoncim. Ti e denoncon në shtetin tënë, ku jeton, dhe i thua që ky zotria ka një borë, se qush bëhet kudo, pra e ke bërë ti këtë denoncim për burin. Jo, nuk mundem. E kam bo unë, zonja Eni. Nuk mundem e ka bo nona. E kam bo unë, zonja Eni. Po? Që këtë borë e ka ish dhondri të nape neve. E kanë qua atje i thonë kru në fondën që i thonë. Po? Por a i ka iku në Zvicër. Zvicra ne u nuk është. Edhe ata kërkojnë një adresë, pa ai nuk e jepën adresën. Ai adresën e kalon në Suedi, kurse vetë jetonën jashtë shtetit. Ai zonja jeni ka marrën kredite shumë në shtetin suedez. Edhe plus borxhin ke prindërit e mi, edhe fëmijët duhet se ti pagohet çdo muaj, edhe ai e vendosi e kalon shtetin edhe ka ik, edhe katër fëmijë mi kalonun. Edhe me duar në xhep ka gjithë gruet të re, o shpërngull në Zvicër, është jeta ati, puna ati, vetëm që... Borgjin nuk duat të matë, mua më kalon me 4.000 vetë edhe me një grumbull borgje. Mua më intereson që arbo në naj. Unë e dua borgjin. Shteta Suedez? Shteta Suedez. Unë e dua borgjin. Po, shteta Suedez. Mund të gjëndet shumë kolaj nëse shteta Suedez, sepse shteti Suedez... Ashtë. Ndaj në shtetas vetë vetë. Unë e ka shko në naj, ka dhe unë e dua borxhin të më kthehet. Prandaj kam ardhur. Prandaj të kam prumur. Unë borxhin ty e ta kam pagu. Derisa të gjendet Armendi, juve nuk e gjykoni për të hequr këtë problematik në nënës tuaj. U mundova, nuk donte as të ndigjoje fare për këtë. Edhe unë e gërkova atë borxhin tim që e kam ndaj motrës të Armendit, babës të Armendit që ja kemi dërgu, as nuk donte të ndigjoje bon sikur. Po mirë ta bon, mirë ta bon se gjetën budalle. Po ishe nuk e di sa unë që do divorcoj. Edhe ja pagove dhe edhe ish kunatës ja pagove banesën. E vërtet, ja pagova kreditin i ndihmova. Ai tash sot nuk e di pse dërgoshin parë, unë nuk e disha që do vije puna deri këtu. E, po, si u njohem me bashkëshortin? Me shkes. Në mësit si çer po me shkes të mëdhen. Jo, sepse jo, po kjo, problemet lindën, problemet lindën gjatë viteve. Po, ka pasur pare. Po, ka pasur pare. Rendi edhe ke ne dhe një bërë, për fëmi ta tri fëmive, edhe nona Anise Skagajle, Anise Skagajle, edhe këshu e shtysha, mirë po kur erdhi, a i gërkoj 2020 në korik të ndajet, me shtetë unë damë në korik, pa a i e tha me gojë në qeshor. E kërkoj a i ndarjen? E gërkoj ndarjen. Kur i thash unë në april, gërkoj të ndajet, thash në regull mundesh të divërsoash me zërës të mbaj, po kemi edhe 80.000 euro borgjë. Pastaj, unë dalu, e kërkoj që borgjë, sa e pagu në borgjë në maj 2020, a i gërkuj të diversojt në qeshor 2020. Do me thonë, a i krit në plan e ka pas. A i punot e me plan e ti shteshe.
Ai shumë mirë punote me plane, ti fleshe ala në gjumë. Oh, une flesha që i kishim 4 fmi të përbërshte. Kure pahet se sosht... 4 fmi ishi në pytje. Po 4 fmi ishi në pytje, për nuk jetojt me zorë. Për ndryshe une kësha ndat pasurinat, lekun ti me anashe kësha, nuk e kësha ndamun mate. Ti nuk dojë të ndajshe? Une nuk dojësha të ndajem se me pëti fmive. Fmit u fmit në rritin. As këndej, as ande. E atë si a krimi druni, nuk pas ta ja ju mundu më erdi në punë në zyrë tre erë, më erdi dishti të bashkohet, nuk ishte tha si që mendova une. Pse në Suedi është, neve 3 muaj bashkë ndejtëm ke një të shpi. 3 muaj. Pas divorcit. Deri, po, si u divorsuam, si e kërkoj të divorsoj. Do me thënë, a i kërkoj që divorsoni, dhe pas i a i kërkoj këtë gjiju, 3 muaj ndër të bashkë. Deri, 3 muaj tërsa e gjeti banesën. Edhe ala fluturonte, na për parti, na për ashtu i mungonte ajo pjesa që... Liria. Liria, po. Edhe unë i thash dhe bëhesh pishman, dhe vishë dhe më gërkojsh, dhe bëhesh pishman, jo nuk bëhem. Më erdi 3 erë në zyrë, nuk ishte tha si që mendova une. Mirë po unë e kësha vendosë... Po nuk ishte era e parë, njërë shkurë i muri letrat në komun, i në shkujti që të ndahen, zonja Eni, edhe kjo qanë në telefon, qarë ke? Hajde pagës, se ashtu është njeri, unë nuk do të të marim vesh ne, nuk do të të marim vesh vlaznia, nuk do të të marim vesh kunatat, kur shkova unë kjo qanë, qarë ke, do të dajet armendi. A ishtë në kuzhinë, thashtë, qarë ke rimëre, shpijen me 3 katë, me 3 banesa, 4 fmi si drita, gjipin paradere, audim paradere, përse do të dajt, qarë ke një? Po. E ka pa letrën e grisa, më plasita. Pas të si e grisin anë atë letrën, mendë mi lujti, pse e grisin ona jetë atë letrën, dërtar dhe tash dhe kishim marin, dërtar dhe kisha gjetë ndë një tjetër, dhe ratoshim, edhe i thash nonës... Po pse dëndë një tjetër, a i? Gërkon të, jo tjetër, pa i dëndë atë partit, të kaluë, vetëm, që i më goshin ishte martu shumë i ri. Po edhe une isha 17 vjetë e gjysëm kër u fejova, 18 vjetë e gjysëm isha kër u martova. Sa vite diferencë kishit ju? 3 vjetë. 3 vjetë. Ishë mirë, pa e kishtë mbrit, bojë ma shumë sende, se sa une si me shkujt që jetojnë kënde, une në Suedi jam rrit, neve ma ndryshe pagës jemi ande. Sa vjetë që martuat ju? Sa vjetë që martuat ju? 19 vjeqare isha une, këshu që 23 ishë buri ishte. Do, 23 vjetë dhe ju dukë që... Ishte 22-23. Pra me qënë se nuk ishte bërë atë jetën, si me të ndërë në 30 vjeqë, dëshiron të të bënde. Jo, fillë t'i mungohet si i afroj 20-ës. Po unë i thosha fmit më gati kemi për të martru, djali 16 vjetë dhe t'i bote djali madhë. E, se ka një shprej italianët që thona kuarantanis komin që la vita. Edhe në Suedi kështu thonë... Edhe unë i thasha ashtu. Edhe në Suedi do me të thonë që në 20 vjetë, kur bësh 20 vjetë, fillon jeta. Edhe në Suedi është ashtu. Dhe në moment që a imbushit 20 vjetë, të tani do filloj jetën. Po, atëre do të atë rinijen të kaluë. A 4 fmi i kishte, djali 16 vjetë, vajza 15 vjetë, djali tjetër ashtu. I ka 4 fmi, a i do të alatë shkuet të rmate poshtë. Në avgust vinte, në novembër shkote prapë në tetorë. Pande unë i thëmë në nësë, unë i kam ato gajlet, ato problemet e mia, unë bërë gjinti me pagova, unë stamë të goj me përkërës. Përsa muaj e provoj aji që në 20 vjetë fillon jeta dhe pastaj u këtu e të këty? Sa doli, sa u largu nga shpia, do me thonë 3 muaj ndëjtën bashkë me të një të shpi, sa u largu nga shpia, shkujas 2-3 javë, më erdi në zyrë 3 erë. Me njëre kuptoj që... Nuk fillon të jetat. As teshat nuk, maqinë nuk din të talishoj për tesha, a dhe vishtat të në tregojsh si lajnë teshat. A shmirë që ka jetu mun... A i ka jetu si a i princi. Nuk di si... Se krejt ne vishtë për shimbrapa. Kemi e ku fmit, kjo punote, une, kemi e ku ke dhonë... Krejt prinderit, pashkë prinderit. Elite punë, shkombas fmive. E mirë që a karocën, ja qosha fmin, ta ushqije në punë, edhe e qosha prapë në shpi. A i bote qefë. Po tani ka kryuar një jetë tjetër? Po, ka një grue tjetër. Po, ka gjithë nësa ka gjithë strehima tjetë. Po, strehi kur të martohet, a i të kalu ashtu. Se s'ka ku qkoje. Sa i tishtë një burë nuk i thotë e Rilinda, kur dë ndajemi, ala pa me unda, ala jetoshin mirë, kur dë ndajemi unë priteje, veç nuk martohen, veç dhe i kalu i kohen, të marë një grue dja që i nonës të i buaj zmet, e une dhe shkuj vetëm vizitë. A i thuet ashtu një grue që i ke 4 fmi bashkë. Masë nda edhe fmi familja ti. Bien time që kjo flinte, a i punote me babën e vetë. Ata punoshin 3 banesa që i kishtë në struk, krejt tatimin, jakështë e vukë sajt i pagoje. Ta shkuri fukë banesat në mëndë vetë,
Gjithë tatime të tre banesave ja kishte vënë. Unë nuk i di as ligjet. Ai kishte me njoftësi. Asas ne kemi njoftësi se jetojmë ka 33 vjet në Suedi. Unë e shifsha që ish vjerrin, po mundohesh se krejt banesat i hedhin në emrin e ish burrit, aty unë e vendosa thash këta më shumë paret unë e kam financu këtu, edhe i blej jo për veftë, unë sot jam nëse nuk jam, i blej 4 fëmijë kemi të përbashkët, ti shijojnë fëmijët ton. Djemve, vajzave, mirë po erdhi koha, edhe 160.000 euro i mori, edhe banesën që fëmijëve ton, që ja kishim blerë që i takoj ati, jeton motra ati tash aty. Fëmijëve as një, se si kalon as një as gjyq. Do me thonë, i mori 160.000 euro, plus edhe banesa që i takoj, ja ka dhonë motrës të vetë, motra vetë jeton aty me burin, edhe me vajzë fëmijë të mishkën ke gjyshi, kur shkojnë në pushim në skaratë. Atëre, sigurisht, ne Armendi nuk e kemi, unë duhet jem korekte, si kundër me gjithë kënd tjetër. Armend, ne sigurisht po diskutojmë për një jetë të cilën ju e keni ndarë tani më, ju keni jetën tuaj, zonja ka bërë një familje tjetër, kështu që pa tjetër që ju urojmë gjithat mirat, por, për sa ko keni qënë së bashku, juve keni detyrimet. Kështu që detyrimet ndaj prindërve të rilindës për fat, juve i keni pranuar vetë, për para ndërmjetës e suedeze, dhe këtu ju anë renditur si borgje, pra borgji kundrejt prinderve të rilindës. Nëse ju, pa tjetër, mendoni, ashtu si kundër shikojmë dhe ne me sy të lirë, që është vënë një minus 15, dhe keni deklaruar rilindës dhe prinderve që unë borgjin ja u kam dhënë, pra ju e keni marrë nga shuma, atëre, neve jemi drejtuar avokatve në Suedi të cilët, pa tjetër, me shumë koreksi, kanë këthyër dhe përgjigje. Apo jo, kështu që, kam një pyetje, thot, avokatja, Rilinda, për pikën 40 të borgjit që keni juve këtu, palët bjen dakord që Rilinda të paguaj borgjin, nuk është paraqitur asnjë kërkesë që prindrit të paraqesin me miratim që borgjit i shpërndahet vetëm Rilindës, pra do të thot që nëna jote nuk ka bërë kërkesë që borgjin të paguani vetëm ju, po të paguani të dy, do të thot që edhe Armendi. Me gjitha të thot, ne jemi në pritje të organizojmë me miratim që likuidimi i ndarjes së pronës nga Rilinda me Armendin të regulohet dhe në shumën 156. Tani, këtu ka një problem, sepse shuma që ju keni dhënë është 1.528.000. Më kupton nenit? Atere, kurse zonja këtu thot, 156.191. Kruna. Pra këtu, sërish zonja pretendon që nuk është marë borgji pra i prindërve. Apo jo? Po. Se ju keni marë pjesë në këtë ndarje pasurie. Po, saktësht. Atere, ndërmjecja që ju ka bërë dhe ndarje në pasuris, thotë që vendimi është bazuar në qëndrimin e të dy palve, atë që juve keni deklaruar dhe keni sjellë. Kështu që në qofë se ju keni deklaruar që borgjin e keni, atëre, si është e mundur që nuk është hequr, ky borx? Nuk është hequr se është ndërmjet prindve të mi edhe ish burrit tim, ndërmjet prindve të mi edhe unë borgjime. Borgji që unë da ato 160.000 euro të gati... Atëre, ju jeni e sigur që ky borx nuk është hequr? Nuk është hequr. Dhe juve në nëstuaj, ja keni dhënë 15.000 shen me bank, pra neve mund të deklarojmë, që juve 15.000 shen tuaj se mund nga kërkojt nga Armendi apo edhe nga ndërmjecja suedeze që e ka filluar si praktik, që juve e keni dhënë 15.000 shen tuaj. Neve e kemi dhënë, mi por edhe jemi familjar edhe nona jeton me vlaun e madhë, unë atë sumën e kam, ja kam dërguar vlaut, pse janë me një shpi, jetojnë bashkë, po suma është dërguar. Është dërguar kundrejt vlajt, djali tuaj. Neve i thamë, të ishtisht në kontën e... djalit. E djalit. Po, se ne me jetuar ju. Djalit, po. Ne me jetuar me djalit. Dhe keni thënë që ne të shkoj në emër të djalit. Në emër të djalit. Shohim si ka votuar publiku. Publiku është me Rilindën. Sigurisht që se cili nga ne për cilë në format të ndryshme. Zënja e një, unë e komartu të mdimojsh, unë e dua borgjin. Anga Rilinda, anga Armendi, anga Suedia, anga të kush, unë e ka marrë dhe gërkoj borgjin tim që ja kom dhonë... Qiftit. Qiftit të dyve.
Ma vërësisht që e sot është në një martes tjetër dhe mund këtë probleme sot me bashortin e rinë. Nuk me interesona ka probleme, zonja Eni. Unë e dua borgjin se nuk është një krunë ose dy krunë, ajo 150.000 krunë. Po, unë e tash dua t'jem ratë, e kam burin tjetër tash. I rirat, ratë, vetëm unë e dua borgjin. Mund është ta gërkoj shke ish dhëndri, kjarë me ndala. Andaj unë kam ardhë ke zonja Eni të mdimoj, zonja Eni të lutem, se vetëm këtë dio shë fundi. Tani, sigurisht që flasim për një shtet tjetër. Po. Për një nacionalitet tjetër, sepse dhe zotria është Maqedonas, pra është nga Maqedonia e Veriut, por është edhe suedez, pra ka dokumenta dhe suedeze. Dhe sot jeton prap dhe në një shtet tjetër. Atere, ajo që unë mund të bëj në këto momente, e nderuar, e para njeri drejtojmë zotit Armend Alla, por një kohësisht edhe zotit Sadik Alla. Sadiku është babai i nderuar i zotit Armend, i cili ka marrë shumë atë konsiderushme të pranuara nga çifti që janë drejtuar kundrejt zotit Sadik. Zotit Sadik, si babai i djalit tuaj, Armendit, dhe që jeni me banim në Maqedoninë e Veriut, në Strug, apo jo? Po. Unë do t'ju drejtojmë edhe privatisht. Nëse është e mundur që juve t'na lidhni në një kontakt me djalin tuaj, për të folur, për të bërë këtë diskutim, nëse ai e di realisht që nuk i është marrë nga shuma 160.000 euro borgji për prindrit, dhe nëse ai pranon që të vitë të flas, unë jam e gatshme në çdo moment të gjej kohën e duhur për të pritur Armendin, po pse jo dhe i da jetën edhe zonjën, për të rimbledhur, zonjë, për të rimbledhur shumën, se unë dua të jem korekte, shumat i kemi këtu, do të rimbledhim dhe njëherë shumat, dhe do të shikojmë sa e vërtet është që shuma e Armendit nuk është zbritur nga shuma 160.000 euro që i ka takuar nga ndarje e pasuris me ish bashorten e vetë, Rilinda Alla. Kështu që Armendi dashur, gje formën dhe mënyrën, sa më shpejt të bijem në kontakt së bashku, prandaj të i drejtohem së pari babait, me qënë se mund kemi një adres më të sakt për zotin Sadik Alla, dhe në përmjet ti, më pas do arim të Armendi. Nuk e di pse e kam ndjesin, që do t'a gjejmë zgjidhjen, se jemi shqiptarë, si që thamë, dhe pse jo, jo vetëm Suedia, por edhe Shqipria, ndërmjetësimin e ka, dhe gjuhën e përbashkët e ka. Vështirë të dalim motra nga shpia. Arditi gjithmonë ka një pikpytje, po, është e vërtet në fakt, por ne duam të regullojmë njërë borgjin, borgjin e zonjës. Borgjin është jam e vogël. Po, ndërkohë, borgjin që zonja ka me kunatën, dhe që thotë që edhe ato unë nuk e ka marë, normalisht i takon asaj të hapi diçka me Armendin. Sot jemi për zonjën Idajete dhe bashortin. Dhe unë kam besimin e plot që këtu ka një mos shpjegim për shumat që u përmëndën. Armendi pretendon që i është marë kjo shumë. Unë dua ta bindë që nuk është marë. Pra ndaj po i them, të vi, të bëjmë rimbledhjen e shumave, të kontaktojmë dhe zonjat me e-mail si kundër i kemi këtu dhe të nxjerrim përfundimin Armend. Nuk marrim asgjë më tepër se ç'u takon njerëzve këtu prezent. Prandaj Armendi dashur, vetëm paraqitu si në telefon apo dhe fizikisht, të lutem për të zgjidhur deri në fund këtë problem që Ida Etja ka sot me Rilindën, por në fakt jeni ju problemi i vërtet, pavarësisht që ju jeni divorcuar, por shumat i keni marrë së bashku. Rilinde dashur, edhe nga ju kërkoj një impenjim më të madh për të gjetur përfundimisht Armendin. Faleminderit zonja Eni, faleminderit, rrugë të mbarë në kthimin tuaj, ne do të bëjmë pak publicitet.